shpresat e 4 milion shqiptarve të këti vendi, por edhe aspiratat kombëtare. E pra, anija e madhe, anijet e mëdhaja nuk lundrojnë në ujrat të thekta. Atëherë na drejto në rrymën transatlantike në portet të mëdha. Neve na ke në krah si bashkuthtar, si ndihmës, si misionar, si demokrat dhe si shqiptar.